Сейчас вот, сейчас. Yes. Давайте, давайте. О, девочка, а ты сидишь тащина? Куина? Тащина в зоне не вир. Куина не учи крыть. Медита. Медита. А едем? Йо. Казон еще. Медита. Медита. Помки, я же за кокосу курай команду в PlayStation. О? О. Что нас бы долго штипи? Команду. А инимит? Аз бы тут туда. Да. А инимит? Нет. А кому сима форме командантин? Да, один командант. О. Сена на Артуру Чика. Кушу на дру. На капру, на капру. Вот нет ион. Вот нет ион, имал, приятный утон. Замал. Командант. Канал ты персона, ты тракован на Юве. Ты нет. Я плехал. Учи командант. О, шпар типи цеко га. Идита. Може. Професор му ке боси ми икви фирма ве чипни за оте. Професор му не рише. Професор? Идита дја. Илирије. Идита професор сјамо. Шум цар, ваш до профи ко ке цар њери. Ја он сјамо. Идита. Идита, дики би пристине. Идита, сијели. Е, тоци. Идита. Тоци, баш ке тојме, тоци, нашт... Ина, нам грјам. Баш ке тојна, баш ина анташрум. Оре груа. По, дики тоци. Си шота да земе. Сини команда од една форте? Dhe mje që ta këma me një komandë si jo? Jemi ushtar të... Ushtar të Republikës të Kosovës. Këndit. Edhe... Nice. Ju jeni ardhë për... Na i na ardhë, a përdo me të bëfasu, sët i ka po të që si lajmet. Kërë nga qupi qupit. E po më lajmet që po shkon shumë dangeru që këja përloftuen shumë edhe shkijet qetnikat po vinë këtu. Dashtë me ardhë na dhe me kry punën tonë. Po u paracit vëlletarisht në që kë, edhe kom marak shkive, mjo shti gjistin vesh, mjo kru vjesin, edhe mi përnë hun. Po falë, Liki. Po falë, po vra, ma pak, unë jem, s'po mëj me duru ma njëri. Bash me grunë dhem, kina vendu si shote dhe Azem Galica me djek për Kosovë. Bravo, shumë mirë, ti djallësh edhe ti... Coci. Ti coci, po. Shtë për të respektu vëlleti juj, po... Thanks. Na nuk u dzojnë atash më jullëshu juve më rapa se jem në rëthim. Po. Keni qëra një kompira një 4-5 ditë, është një qysh përshvillohet lufta, njëftoni me luftën edhe mandin që ose vendosni me luftu, ose keni këtë vullnet sotit, ja ujapim teshat, ujapim armë edhe luftat. Po ne jem gacë me luftu që ishtë tash me njerë? Gjallosh, lufta i ka ato marifete duhet me pas pak përvojë, disa gjana. A tja komandant, na kena përvojë, kena përvojë na dhëtë? Na jena dytë, më falë, na kena luftu. U keni luftu, më Sarajevë, në Kroasi, ku? Unë me cuëtin, mira të fort, në PlayStation, venin e fort, Delta Force, edhe super Delta Force. E kena kryrë dhe stazin e fort, e kena kryrë dhe stazin e dytë. Në të panë qëtë në një qënë vetë. Po, u është gjështë atë. E kena kryrë dhe stazin e katër, këti kena kryrë. Se përsham, kur lujnë anë nësërri PlayStation, kryrë i se të aksionu dhe vroj me snajpet, ka në vroj shpinër. A di shfarë dhe baj? Unë me gjeshë. E sosi, ati shysh, që gjem gjendje me njerë me përbi armikun. Bravo, mrekulli, do me thonë keni vendos me najtë, për po ju thonë me shku. Jo e po rrinë. Jo e po rrinë. Ta e se. Po rrinë, ha? Po. Definitivisht. Po rrinë, a s'par ushqimi të? Krejt janë, krejt, ka, prej, sup, mish, të ka doni, ma mirë se në restoranë. Vesh kemi nevoj me përshu me boka një tush. Mare, me flej, keni me bo tush, i keni dhomat e juja, keni me hongës, keni me pi. Edhe keni me pushu unja 2 dit, unë njëftu me të rënë edhe keni me janë ishë luftën. Edhe unë e jëftu shumë që jeni ardhë, kom vendos me festu ardhjën e ju. O, ju ku poshtë familjën, o, që pak se... O, që pak qëci? O, që jam nabës një trojët. O, qëci, qëci? Jo, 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 njeri. O, që komandant në falë, po ishtu. Po, po? Në pëshimut. Hajde, bilë! Edhe tesha, shpejt! A, përvesh një pytje? Ort, edhe tesha, shpejt, me janë ishë luftës! A, përvesh një pytje? A, jene ardhë në luftu? Po. Për Kosovë? Po. Me dek? Po. Bire ardhë? Jo, po, po. Qëla jo? A, përvesh një pytje? Qëla pytje? Fol brejt! Dhe nësa jeni këtu, apo nëni ma vonë? Non-stop. Dhe nësa po nëni? Non-stop. Dhe me thonë pjetjet, vjeni këtu atë. Po, po, dhe. Vesh kina me shku të nëshirë dhe marrë me njëherë. Mi marrë patika. Mu pregatit, fort mu pregatit. Haj, shpejt. A, po nëni, përime me thonë. Non stop. Vira ma vonë. Haj, shpejt. Tjenë qytet. Kanë që, edhe këta.